Mirëmëngjesim tutje. Eci me spektaklin ton. A do të vinë vazhdim përsëri ata që na sjellin gaz e humor në shtëpit, në familjet tona, e në zemrat tona. Tuku Lukat. Shem se prik tu i ti e si. Ah, si e mirë, valoj. Valoj, si e mirë. E të rashtu, a? Valoj. Valoj. Valoj, e kum dit që funi që shtu kam i ardhë. Pre nëunën e nëunës. Mësu, Anka, të lutëm. Mirë. Mësu, Anka? Nuk pëtë dhamë ty që është të që është pëndaj mu. Ah, no. Jo, në është pëzirë. Ah, no. Dë gjëmë, vë shkoj për marë, po shkoj për marë analizët. Shkoj për dhe gjëmë në pëjve është vje morë kështë të gjëmë. Ani, shiqëmë. Shiqëmë. Analizat po shkoj për marë dhe vitë kontrolaj. Kusë të ashtë vjenë motrë, a mos tani? A motrë në. Motër! A, si jam kështë. Ah, no. Të vërofë të zëti, të vërofë. Të vërofë të zëti, të vërofë. Zëti, të vërofë. Se pëm, që e kumë në shmu mëse që ta kumë këthyve. Në plosha ku je nise, e shtonë të drejtë, shtonë. Ju në spitalium, pëse? Spitalium? Tani përvjetë të shmanin, për njesër e vjen shtrahat një moshkull, vala dish për temperature, ati të rikëtë, ah, njën. Ah, njën. A ki me shkuna i dorësën që i kema, qa, qka pimeri? Por, mot, shoqja martot me 17 shkort e kom me shkuna. 17? Shkort. O, të hongë dhe 17 shkort, 2017 e sa? Oh, nëna jem. Oj, së fi. E prita luftën e hansit. Nuk din tjetër sen, o diqa, o diqa. E diqa, o diqa, se këtu si në orë në bazen. Këtu vesh me deki në orë prezua, ti të mëra. Oh, nëna. Oh, nëna. Oh, nëna. Shë qërti ka kesh në ashtë të kupë. Se s'pe hopë një salën andullimi. Mirë, loke, apo që është veç pak, bojmë një bisedë vogël. Biseda? Pa. Zemre? A për ma shtikë që atë farë, një ashtë oko. Pa, që e për të ashtikë? A me shpak ngrena, ka dalbjat ngrena, që ashtë. Oj ti, mutra, të kumarë për me këtu, ti, që unë një majdë? A hështë më presoj se më shpërpion. Ajë mos këmë qajni më ju në kësojna që. Alloj, nuk kanë doktor asfaj heqë, se motra e butalit doktorin, doktori kërgërshon, shkaj njëri. E pre... Zoti vrofë... Më sëmer me thonë se e ka të jështë... Je pëmena me ty, se kom si lej lek, ti të rullidhës, marros mu në kësionin palidhje, e më qënë atje të vani. A, marrova. Ndë që, sa ja e ka, dojtojnë e ka dhe të njërë shumë për lejme së mëdhe. Kështu, analizat nuk kanë dole dhe keq, po mënej. Mirë kes, jo, bash mirë kes. Kështu, shqeqerit ka dole pak shqeqer? Ka dole shqeqer, ja? Pa, pak, pa. Ka dole edhe pak kofja? Edhe kofja? Pa. E këm dit. Tash, pi presim edhe analizat tjera dhe përse që... Analizat tjera me dole dhe gjezja dhe... Ani. Amo, ndë gjohan, si mas ty në rezultatëve të analizat, ty nuk u dëzën, tash, kur gja që ka ka të baj me brumin? Kur që aspita? Jo, normal, aspite, jo, dëzët, gjithka që ka ka të baj me brumin, ty nuk u dëzën të hangësh kur gjojqë. Pite me rës? Absolut heq. Pite që da me jo? Jo, jo, heq. Në dhe që makijato për të mungën? Ta pi njo? Halo me të, halo me të. Vazhdojmë që kesh të i treguar.
Do të thotë gjithçka që ka me brumin, ti nuk guxon ta shtish në gojë absolut. A, me to. Me brumin? Me brumin gjithçka që ka kohë. Lakin ur heq. Po jo, dëgjom, çka ka të baj me brumin, skuzon më. Bile petla, petla. Pak çat të dy tri copa? Jo, hall, po të tham, do të thotë kushtimisht nuk ka kush. Edhe mishnat, as mishin e kuq, as mishin e bardh nuk u zëmë. Kur se kam hongër atë dyja? Pse si ka hongër? Se s'kom pos. Aha, aha, jo. Si pos. Korrekt. Ja. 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 Mi, do të thotë ti brum nuk u zëmë shtingoj, se po shkoj për marrë analizat tjera. Doktor, urna. Pite me mesh kështu për me rres. Po jo bre halë, po të thamë ju, okay. Qka ka të bajnë me brumin ju. Ok. Doktor. Urna. Krelon me duqa? Pa, ka din, ka i dëq, ka i dëq. Kur gjë e qa, okej, okay, fali, fali, kri, e kri. A kuptum? Pa, kuptum. E, mi. Doktor, fali, fali, po qëtë. Urna, urna. A din lakuma, lakëm. Pa i brumi, po shko tërë, pashta? Po jo, bre, halë, nuk u zë, kur gjë që shka... Pa i brumi, kur gjë? Hic, brum, kur gjë? Po kri, bile pak për pesh, bre, a din. Ha! Bihin, unë personalisht, unë s'ti ndaloj, mërë ti, ha! Po, mas dy dite, ngërk. Me hongër për pesh ngërk, ha? Ngërk, vala. Lebre që sovjet këm hongër për pesh, s'këm gur, e ta ngërk me një herë. Mi, atëherë për me, ha? E mëtra, mas guzë me hongër. I mëtra, jo të guzëna, e s'ka... E pëse mëtra me guzune, ma mëllë s'guzëj? Oj, hal, po, ti e ke shiqerin, ti e smut, mëtra, jo të nuk është smut. Qish më në shiqerin e djel të mëtër të blesh shiqer shdo buj? Okej, okay, okay, dektar, qa shiqishtu shte? O, diqa, diqa, kom përpjetu kësy, a je mirë? O, përpjetë, se kërë që i kom e përpjetu më shlirë, hëtë që të? O, diqa, diqa, kënej, këqu është e këcen. Valon, mirë jo i holë, për qush këtë shpia? Mirë jaj që kam e të morë. Se ja kime qitë, ja me ashtë kime qitë. Së për të vjenë morë e kom të cilje i lekë. Së vesë që bile pak. Se i holë, ta është i vejra për duhet pak, mi qitë dhe kom të. I qetë, valohi. Po, valohi, i qetë. I qëtë se i ke hetuet jem të urtë, se pasha zotin të rrethi që shtoj naftë të pushet e shpija. Ajti, ajti. I ke qëllue djel të urtë më tonga, se vallohi, kish po burë jam, kish pa ludikën. Ta mërmenja që sëm ka po burri jo të mu. Në brezërët i vrofte, kini bo, kini bo spitalin, se qiftja i jote, na më në toni ta i fullin shumë, se doktor tjetë mirë, se vëllohi i qëfar së munje, i shërojnë doktor tonë, asë në Amerikë, asë Gjermanismën, për qiftja i jote që e pënsollon dulimi këtë për e putrën drejë që ta hafë të përë. Oj, halë vëllë mirë. Oj, halë, a dënë të të tjë Kësha? Lëk një jam. Kësha, maj? Kësha? Djali mi i gjithë. Kështë remathirët? Ja, kështë. A jo, kësha? Ej, qështë je vjerë? Darte. Qështë je në unë? Qështë je? Me të dhimët prej qafë, dhe fushkësof si pianist. A tua? Tova, në la pola. A s'pëta mbona? A? S'pëta mbon hiqa? Ja, la ma kalëshu e shtash. Qysh je? Mirë. A je mirë? A je mirë të shpia? Pa, pa, mirë këtë. Shpretin e rrimë e sa këni nëllë. Për në gjerë. Pjerë dhe ta e këni lëshu e. Për? Shpëtë pia ta e këni lo. Për bre dhe pa kemi lo. Më zile fëmin me pitë dohen ma shpia se kollin kashtëm. Apo nërë? A?
apo ki temperaturë. Ja vllai kushtet e mira. Faleminderit për doktorin se erdh. E mi kallëzë analizat, e mi kallëzë të natë mirat. Veç më ka bos i që kje, që me konë sa në pashkil, brezot i Evropë, qëri a komët, kur ka mu martu. A që kje Gjovanin matë mirin, për kallëzë? Për, sa të të më luta, se që kje qështu a? Kje në Zvicër djali me firma me kretë, që kje merë? Di, di. Hajt brenon. Kje merë. A që gatë ki me jetu mu dhe ti, gatë më stanin. Qërja më ja iPhone-in, më të medicinë, olë iPhone-in për më botë doktoresh kjo, ta blen aeroplanin, ta blen. A për të me hongër të shka? Je, se ma ka ndalu mjeku. Hongër që t'ki i fleset mira i kum qi i tibe. Mira, ma ka ndalu mjeku s'mej. A për të i banone? Nek mej, bre, se ma ka ndalu mjeku, sa ati zbë kur që me hongër i thash, a për me hongër të arshof, a që e be? Kërkoj e bre pak. Nek mej, bre, se ma ka ndalu mjeku. E ho, une. Ku për vjen njeri në kitë spital, për thu se këtë dyja janë smutë. A ku për del njeri të kryqë i lipionit, për tatë njeri që krejtë shnëshko, kanë... Ej, Dardovne, për shishëm për hanë. A, normal. Për mdo, kështë këmë hongër banonë në jetën të amë? Ta ka ndalu mjeki. Nuk më ndaleje dhe krejtë, tani gjithë më nëshë në hongër. Ku, a? A për pravë, për? Në dhe lejtim, me lejtim. E me shte kështë... Jetë e kallë në gjekje. Shrefi, a për dhe ujë? Për që e mërë e ta? Për ujë gjomë, a të kjerit. E të nga, të nga një? Edhe një? Gjama? A për dhe këmë të jetë avish kërë biberë? E me një të ndalën mje, ko që? Qish benin vjetën tash? Mësk! Që? E doktori! Hall, a të lëtë hongër? Për, për hëngër të ardoni, a thani më stalo vetë, se kërë, a, je valoj djo, me djoni kështë të fulli shnapë. Po, Dardonja nuk desë e hall, desë ti, se ti nuk u zemë hongër, Dardonja në të hanë. Po, le desë ka dikë, se ndërbjevë, se më s'me dikë, me. A të tjedin? Je vesh me tjone kështë e fulle shnapa, ati pak. A kimo? E tu e për dëna? Me, me, pak, me, se këka shumë. Po që le 4-0 këkudin. Doktor, e mirë. A për dëmja leo pak? Në, në, është mirë këkat. Qëta që e dionën? A dhe kërë të bua? Haje, haje. O, Safi. Qaki? Sëfi? Qabon, qabon! Doktor? Qabon! Qumë me lijet, banë unë? Qabon! Janë s'kam fajt, bëdo, jo type! Ja! Unë nuk kam fajt kështu! Ty basë, unë s'kam fajt që ta ujtja marë? E, thash! Je, bëdo, i s'kam shkaj bëjnë! Oj, hol, a e bojna një selfie? Hajde, hol! Mësë dërzë një kërë, edhe që një pak shmutë punë e mbollë në spitali. Japë një zërë, përshë në mësë dërzë një se dektorës e të mësë ha mësë ha. Ha, sot më nëshë në dhe ashtu si shqiptorë, kërës këra pas me hongër. Mile, në ka në kërës në të pëhojnë asë.